këtë rast, me të vërtetën kanë ndodhur që një ngatrim të fjalëve, dhe unë në atë moment kur e dhash deklaratën e kam kriju konfuzion të përdor rastin tjetër në vend të rastit e cilit Pasi bëri buj deklarata e ministrit për komunitetet dhe kthim në Nadrashit se Albin Kurti fali 24 hektar tokë manastirit të Deçanit vetëm për hatërt e tij, vet Rashiq ka sqaruar gjithçka për lajmin e sa i përket kësaj çështje. Në një deklarim, Rashiq tha se kishte ngatruar gjithçka kur përmendi manastirin e Deçanit, pasi kishte menduar të fliste për vizitën e patriarkut në vitin 2023. Sa i përket deklaratës që kam bërë dhe sikur që kam thonë, ajo shprehje sakt, sikur që në veçantin disa rrjete sociale po pretendohet që e kam vënë për ty, është në fakt është një fjalë, një rast tjetër që i ka ndodhur me të vërtetën për vizitën e patriarkut mos gëzosh në 2023, vitin 2023, ashtu që këtë rast me të vërtetën ka ndodhur që një ngatrim të fjalëve. Në më thonë nuk e ke pas fjallën për kalimin e 24 hektarëve të manastirit, kur e ke thonë atë fjallën që Kurti e ka bërë vetëm për ty? Jo, shikoni, një mendim politik në momente, në veçanti për tema me rëndësi, normalisht nuk kjo të tema serioze dhe nuk ka favore, nuk tojë personale për askujt kjo kuptohet, dhe unë në atë moment kur e dhash deklaratën e kam kriju konfuzion të përdor rastin tjetër në vend të rastit e cilit tash ju keni përmend kthimin e tokës së manastirit. Prandaj aty është një gabim. Edhe pse Rashiq thotë se me tema të tilla kaq të rëndësishme nuk bëhen këso lloj pazarësh, toka vetëm se i kishte kaluar manastirit në atë botë sipas një vendimi të gjykatës kushtetuese. Deklarata e Rashiq nxiti reagime të mëdha nga politika në vend, duke quajtur veprimin e Kurtit si tradhti kombëtare. Rashiq ka shtuar se kalimi i tokës në pronësitë e manastirit në Deçan ka krijuar edhe një farë lloj stabiliteti politik për Kosovën, duke e cilësuar si hap të mirë për antarësimin e Kosovës në organizata botërore. Fakti është se unë kam bërë një ngatrim të mështu të ngjarjeve, të rasteve të cilat kemi pasur, kështu që megjithatë po konsideroj që vendimi i aferit normalisht sa i përket kërkesës të këshillit të Evropian ose të gjithë atyre me të them struktura ndërkombëtare që qenë në vend dhe normale që e ka siguruar një progres dhe një qëndrueshmëri politike dhe administrative. Kujtojmë që në vitin 2024 Kurti kishte kërkuar Agjencisë Kadastrale që t'ia transferonte 24 hektar tokë manastirit të Deçanit, duke thënë se kjo do të ishte vendimtare për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, gjë që më pas nuk ndodhi kurrë. Pasi deklarimi i parë i Rashiqit se në një takim me Kurtin ky i fundit ja kishte bërë të ditur se për hatërt e tij u falen 24 hektar tokë të manastirit të Deçanit, në deklarimin e dytë Rashiq bëhet pishman për çfarë foli, duke tentuar të ndryshojë deklarimin. Kurse kryeministri Albin Kurti nuk deshi të flasë fare për këtë çështje, duke thënë se tani më ka sqaruar zëdhënësi Arlind Manxhuka dhe vetë ministri.